Në Shkup u mbaj ceremonia për marrjen e detyrës së kryeministrit të përkohshëm të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi. Xhaferi, i cili është kryeministri i parë shqiptar në historinë e Maqedonisë së Veriut, mbërriti rreth orës së 10 të mëngjesit në ndërtesën e qeverisë ku u prit nga kryeministri në largim, Dimitar Kovacevski. Të dy ata zhvillua një bisedë të shkurtër përpara se të zhvendoseshin në sallën e konferencave për mediat. Detyra kryesore e kësaj qeverie është parapërgatitja, organizimi dhe zbatimi i zgjedhjeve të lira dhe demokratike të rregullta presidenciale më 24 prill dhe raundi i dytë më 8 maj së bashku me zgjedhje të rregullta parlamentare, po në të njëjtën datë, deklaroi Xhaferi në fjalimin e tij. Deri në formimin e qeverisë së re në fund të qershorit, vendi do të hiqet nga qeveria teknike e kryesuar nga kryeministri Talat Xhaferi. Kjo qeveri kalimtare u zgjodh dje me 65 vota pro dhe 3 kundër. Opozita maqedonase ishte në sallë, por abstenoi nga votimi, ndërsa deputetët e opozitës shqiptare nuk morën pjesë në seancë.